Ndërmarrja e gomës në kohën e lulëzimit të saj ka pasur rreth 2500 të punësuar së bashku me administratën. Në vitet 90, prodhimi u paksua. Ndërsa në 1994, ajo pushoi së funksionuari. Linjat e prodhimit dhe makinerit e vjetëruara nuk u mundsonin specialistëve të realizonin produkte cilësore dhe me kosto të ullët. Giganti plastikës, i njohur si Nish Goma, nuk mundi të mbjetoj kozë. E braktisur dhe lënë në mëshirë të fatit, ndërtesa e shkatruar, shërben sot vetëm si një kujtimi largët për ata që e kanë jetuar atë kohë. Makinerit janë shitur për skrap. Shumë godina dhe kapanone në lagjën numër 14 të qytetit kanë mbetur të zbrazura dhe rënohen ditë pas dite. Vetëm në Shkozet janë rreth 6.5 hektarë sipërfaqe kushtuar tërësisht kësaj industrie me shumë efektivitet për kohën e regjimit të centralizuar në ekonominë shqiptare. Pak ditë më parë, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka publikuar një njoftim sipas së cilit shpallë përshitje objektet numër 21 fraksion 1, 21 fraksion 2, 21 fraksion 3 dhe pjesën e mbetur të objektit 21 të ish ndërmarrjes Goma Durrës që janë në administrim të Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë. Por inxhinier, teknik, projektues dhe ish punëtor të kësaj ndërmarrje ndajnë mendimin se Nish Goma me fare pa kujdes mund të mbjetonte ekonomisë së tregut, duke futur teknologji moderne dhe mendësi të re në organizimin e punës dhe duke krijuar mundësi punësimi për të shndruar Shkozetin në zonën e zhvilluar industriale të para viteve 90.